Dua të jem e kujdesshme, sepse është fillimi dhe kemi vetëm as 24 orë këtu. Edhe unë nuk ta gjej dot për shembull një përcaktim. Okej, në pamje të parë mund të them për shembull që je A mendon ti se ajo mendon e logjikoj dhe gjithë që të gjej kafshën e duhur? Pa ajo thot me instinkt më sa e shuj vjen. Po pra. Që ta ngacmoj këtë, edhe ajo ti, kjo ti kthehet, ajo ti kthehet, ajo bëhet nga 15 veta, 14 veta sa jemi në aty. Debati këtu. I ka faktorizim kot. Po, unë e thash pra që duhet ta kapim prime-in. Tashi duhet ta faktorizojmë, po ta nxjerrim mendoj unë tash. Po edhe ti e gjujtë e fort për. Unë? Ishte më e rëndë. Ti e godite Ishte e papritur. Po që ti kështu është tipi, po tipi jot dhe... Po syze që thosha, unë syze shumë bukura. Po, shumë bukur e flokë. Shumë bukur i ka syze. Po e më se godita unë. Unë i thash, unë më të isha thënë edhe... Po. Po, është mendimi jot i sinqert kë, a? A ti dhe këtu je, pastaj ti laj? Se i laj unë, së gjë. Një dhe peshk shpat. Lorna. Peshku shpat. A është mendimi jot i vërtet? Për çfarë? Po ti gjithë ditën vezë ha. Varet. Varet nga momenti, varet nga personi. Okej, varet edhe nga momenti, pra. Se ti duhet pyesësh personin. Ça mendimi ka ajo për atë që thash? Nëse identifikohet, përderisa reagoj, më duket se i dogj. I dogj, i. I dogji. Se di. I don't know, maybe yes, maybe no. Ta nxjerr jashtë atë? Se është plot. Po edhe po mos të reagonte, do ngjante sikur e pranoj. Më pëlqen, më pëlqen Stine, ka goxha lojra interesante. Kreativ, goxha. Shumë mirë, më. Jo, shumë mirë. Na marrë qik gjallë. Po, jo, shumë mirë. Këtu, në lavasto Po. Vendos si pasi i shpërlan pak. Po, po, e në që në Ke ku? Pse i la me dorë, dhe lash me dorë? Po në shpejt e shpejt, mos e t'i jap një kështu shplarje. A duhet t'i heq këtë llumin kështu? Se si lan lavastovilja mirë. Po duhet të heq toje. Duhet të pastru kjo, duhet nxjerr këto. Ha. Si lan lavastovilja mirë, prandaj. A janë të lame këto më? A janë të lara këto Tudi? Po, janë vetëm për t'u tharë. Kanë kulluar, besoj. Po. Okej, ku? Po t'i heqim, a t'i pastrojmë? Po i lajmë, po i lë kështu dhe pastaj po... Mirë, gatuan vetë. Nuk pret nga të tjerë. Lali, po edhe ti gatuan, a? Unë di të gatuaj, po varet si... E, po s'janë tha akoma këto shive, janë me ujë akoma. Po, po. Po do t'i fusësh. Qa bërë normal? Ue mali. Mali, mali edhe s'mali. Me jetoj me nonën edhe me Aty kam fut shumë, po pa i la fare. Motrën e kishe më të madhe. Po, dytë më të madhe. Po. Ti pse muzikën klasike, domethënë, s'e vazhdove më? Po, jo, s'e vazhdova më. Pse le? Po, s'mu duk... Profitabile? Ashtu rrodhën gjërat, mendoj, edhe nuk u ndjeva shumë komfort për ta vazhduar si, si profesion. Mendoj se nuk, nuk kisha ku... Mu kap? Po, ku mu kap. Këtu je drojë, qashtu është. Po, edhe demoralizohesh pak, me thënë drejtën. Edhe prandaj devijova fare dhe bëra një shkollë në lidhje me shkencat e komunikimit, në lidhje me komunikimin, masterin e mbarova menaxhim marketing. Edhe pastaj vazhdova këtë pjesën e brandit tim, që kam një brand veshjesh. Shu emrin? Është emri im, thjesht. Okej. Edhe... Ruje mos e thuj aksidentalisht. Po që ndihem mirë aty. Nice. Edhe mendoj se mund t'i ndërthur gjitha, kam bërë edhe një kurs make-upi së fundmi. Edhe kam qef që të kem ndërthurjen e të gjithave gjërave aty te brendi im. Okej. Nice. Po që nga një anë më vjen keq që s'e kam vazhduar këtë muzikën. Të vish nga një familje artistesh edhe ta lësh kaq lehtë muzikën. Më vjen keq që nga një anë, domethënë e kam bërë këtë zgjedhje. Po që po të kisha studiuar jashtë, ndoshta ose kështu mendon gjithmonë njeriu që jashtë të japin më shumë shanse se Ki ma shumë. Është e vërtet, Po, ki ma është e shumë vërtet, mundësi. po. E thash këtu, jo vetëm unë, po edhe shoqëria ime, edhe njerëzit në përgjithësi, e shoh që demoralizohen shumë edhe prandaj vendosin të provojnë shumë gjëra edhe ku të ndjehen më mirë dhe ku të shkojnë më mirë, në fund ditës të gjithë duan që edhe është e rëndësishme të jetosh me një rrogë të mirë, e dim shumë mirë që edhe me një rrogë nuk jetohet, po të duash të jetosh mirë. Sorry. Po.